Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Në Fier arrestohet 41 vjeçari i shpallur në kërkim kombëtar i dënuar me 5 vjet burgim për prodhim dhe shitje narkotikësh. Ndalimi i këtij shtetasi u bë pasi Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë Tiranë me vendimin e datës 7/7/2022 e ka dënuar me 5 vjet burgim. Finalizohet me sukses operacioni policor i koduar Finish. Kapet dhe vihet në prangat e policis 41 vjeçari i shpallur në kërkim kombëtar i dënuar me 5 vjet burgim për prodhim dhe shitje narkotikësh. Në vijim të punës për kapjen e personave të shpallur në kërkim, specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve në DVP Fier në bashkëpunim me komisariatin e policis Fier në bazë të informacioneve të marra në rrugë policore pas lokalizimit të vendodhjes së një personi në kërkim, organizuan punën dhe finalizuan me sukses operacionin policor të koduar Finish, si rezultat i të cilit u bë kapja dhe ndalimi i shtetasi. Ilir Dine, 41 vjeç, banues në Fier. Ndalimi i këtij shtetasi u bë pasi Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë Tiranë me vendimin e datës 7/7/2022 e ka dënuar me 5 vjet burgim për veprën penale prodhimi dhe shitja e lëndëve narkotike. Në vitin 2016, ky shtetas është kapur duke shitur lëndë narkotike në lavazhin e tij në lagjen 16 Prilli, Fier. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme procedurale. Ministra e Arsimit Evis Kushi u shpreh se ka pasur një keq interpretim për regjistrimin e fëmijëve në shkollë me detyrim që 5 vjeç. Gjatë procesit së konsultimit publik të ligjit për arsimin para universitar, zonja Kushi bëri me dje edhe ndryshimet të tjera që po diskutohen me mësues, ekspert, përfaqësues të institucioneve arsimore nga i gjithë vendi. Regjistrimi i fëmijës në shkollë që 5 vjeç nuk do të jetë i detyrueshëm, por do të jenë prindrit ata që do të vendosin. Ministria e Arsimit Evis Kushi u shpreh se ka pasur një keq interpretim. Ajo shtoi se ky ndryshim është menduar për shkak të zhvillimit të brezave, por edhe për faktin se një nxënës humbte vitin shkollor. Ndonëse dinte të shkruante e të lexonte vetëm sepse për pak ditë apo javë mbushte 6 vjet. Në rreth parë nga zhvillimi që kanë sot fëmijët, por nisur edhe nga arsimi parashkollor, që gjithashtu është zhvilluar, sot ne kemi fëmijë që moshën 6 vjeç e mbushin në tetor apo në nëntor, dhe prindrit e tyre, po dhe ekspertët, e gjykojnë humbje kohë dhe humbje të interesit të fëmijës nëse ne i lëmë edhe një vit tjetër për shkaqe që i pengon ligji. Gjatë procesit të konsultimit publik të ligjit për arsimin para universitar, Evis Kushi bëri me dje edhe ndryshimet të tjera që do diskutohen me mësues, ekspert, përfaqësues dhe drejtues të institucioneve arsimore nga gjithë vendi që lidhen me problematikat e hasura vitet e fundit. Ndryshimi i parë që ne propozojmë lidhet me konceptin e shkollës së mesme të bashkuar në ligj. Në ligjin aktual që është në fuqi, ky koncept nuk ekziston. Ndërkohë që në realitet, ju e dini që ne kemi 197 shkolla të bashkuara. Personat që janë të dënuar për vepra penale ndaj të miturve ose ndaj institucioneve arsimore. Për të parandaluar përsëritjen e veprës penale, ne duhet që ato udhëzim ta reflektojmë këtu në ligj. Procesi i konsultimit publik të ligjit për arsimin para universitar do të vijoj në ditët në vazhdim në Këshillin Kombëtar të Arsimit para universitar, Këshillin Kombëtar të Prindërve, Bashkit, Parlamentin e Nxënësve e Shoqërinë Civile, për të marrë mendimin e çdo pale që të merren vendimet e duhura. Dhoma amerikane e tregtisë shprehu shqetësime serioze mbi projekt ligjin për amnistin fiskale të propozuar së fundi nga qeveria shqiptare. Sipas dhomës amerikane, nisma rrezikon të sjellë pasoja dhe në raportin e vendit kundrejt institucioneve ndërkombëtare. Dhoma amerikane e tregtisë shprehu sot shqetësime serioze mbi projekt ligjin për amnistin fiskale të propozuar së fundmi nga qeveria shqiptare. Sipas një deklarate të shpërndarë prej saj, rreziqet e projekt ligjit të ri te i kalojnë ndjeshën përfitimet e tij
duke rekomanduar tërheqjen e kësaj nisme. Projekt ligji parashikon deklarimin vullnetar të një pasurie në vlerë monetare deri në 2 milion euro pas specifikuar burimin e tyre e cila legalizohet kundrejt një takse nga 5 deri në 10%. Pas një përgjegjësi penale, pavarësisht se fondet mund të jenë krijuar si pasojë e krimeve të ndryshme financiare, si evazion fiskal, kontraband apo mashtrime për të vëshën. Ndërkohë, nuk parashikohen mekanizma të rrepte që do të përjashtonin përfitimet nga kjo nisme dhe të parave të krijuara nga aktivitete të rënda kriminale si trafiqet e paligjshme. Sipas dhomës amerikane, dispozitat e këtij projekt ligji nuk afrojnë garanci që individet me aktivitete kriminale serioze si droga, trafiku i qenieve njerëzore, pasrimi i parave janë të përjashtuara nga amnistia. Sipas dhomës amerikane, nisma rrezikon të sjellë pasoja dhe në raportin e vendit kundrejt institucioneve ndërkombëtare. Zbatimi i kësaj amnistie në këto momente kur Shqipëria ende po punon për rritjen dhe forcimin e strukturave monitoruese do të sjellë një stuhi të ekonomisë informale. Shqetësimi ynë kryesor është se miratimi i këtij projekt ligji do të rrezikonte pozicion zyrtare të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, duke rrezikuar procesin e antarësimit. Edhe 2 vjet më parë, qeveria shqiptare paraqiti një projekt për amnisti fiskale, nga i cili u detyrua të tërhiqet në momentet e fundit si pasojë e dënimit si nga ana e Fondit Monetar ashtu edhe nga Brukseli. Në Kosovë, dy persona të akuzuar për dhunimin dhe vrasjen e Marigona Osmanit, këtë të enjtë kanë dalë para gjykatës. Derdan Krivaça dhe Arber Sejdiu ndodhen në qelinë e paraburgimit derisa gjykata të vulos për fatin e tyre. Derdan Krivaça dhe Arber Sejdiu, dy persona të akuzuar për vrasjen e Marigona Osmanit, kanë dalë këtë të enjtë para gjykatës për të njohur me akuzat që rëndojnë mbi to. Burimet nga mediat bëjnë me dije se Krivaça është sjellë me jelek antiplum në ambientet e gjykatës, nën frikën se familjarët e Osmanit mund ta sulmojnë atë. Krivaça dhe Sejdiu akuzohen se vitin e kaluar dhunuan dhe vran 18-vjeçaren Marigona Osmani, ku më pas e lan atë pa shenja jetë në derën e spitalit të Ferizajt dhe u larguan me shpejtësi. Arber Sejdiu u deklarua i pafajshëm në akuzë për dhurimin dhe vrasjen e rënë në bashkëpunim me Derdan Krivaçën. Ndërsa ky i fundit u shpall fajtor, para vendimit të gjykatës, Krivaça është prerur se nuk është i sigurt nëse është apo jo i pafajshëm. Ai u shoqërua nga disa oficer policie në gjykatë për të rritur kështu sigurinë e jetës së tij. Derdan Krivaça dhe Arber Sejdiu ndodhen në qelinë e paraburgimit derisa gjykata të vulos fatin e tyre. Marigona Osmani u dhunua mizorisht dhe më pas dyshohet se u vra nga bashkëjetuesi i saj Derdan Krivaça. Ky i fundit u vu në pranga pak ditë pas ngjarjes, ndërsa bashkëpunëtori i tij Arber Sejdiu u arrestua më vonë. Presidenti amerikan Joe Biden filloi këtë të mërkurë turneun e tij të parë në Lindjen e Mesme, që prej marrjes së detyrës. Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli pritet të dalin me një deklaratë të përbashkët për forcimin e lidhjeve të tyre të ngushta ushtarake. Presidenti Joe Biden filloi të mërkurën turneun e tij të parë në Lindjen e Mesme, që kur mori detyrën, duke u dhënë udhëheqësve izraelit garanci të forta për vendosmërinë e tij për të ndalur programin bërthamor në rritje të Iranit, duke thënë se ai do të ishte i gatshëm të përdorte forcën si mjetin e fundit. Izraeli, aleati i Shteteve të Bashkuara, e konsideron Iranin si armikun e tij më të madh, duke përmendur si argumenta programin e tij bërthamor, thirrjet për shkatërimin e Izraelit dhe mbështetjen për grupet militante armiqësore në të gjithë rajonin. Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli pritet të dalin me një deklaratë të përbashkët për forcimin e lidhjeve të tyre të ngushta ushtarake dhe rikonfirmimin e thirrjeve të kaluara për të ndërmarrë veprime ushtarake për të ndalur programin bërthamor të Iranit. Një zyrtar i lartë izraelit tha përpara mbërritjes së Zotit Biden se dy vende do të angazhoheshin të përdorin të gjithë elementet e fuqisë së tyre kombëtare kundër kërcënimit bërthamor iranian. Irani këmbgul se programi i tij bërthamor është për qëllime paqësore, megjithëse ekspertët e Kombeve të Bashkuara dhe Agjencitë Perëndimore të Zbulimit thonë se Irani kishte një program të organizuar bërthamor ushtarak deri në vitin 2003. Zoti Biden e bëri rigjallërimin e marrëveshjes bërthamore të Iranit të ndërmjetësuar nga Barack Obama në vitin 2015 dhe të braktisur nga Donald Trump në vitin 2018, një përparësi kyçe kur mori detyrën. Por bisedimet indirekte për rihyrjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në marrëveshje kanë ngecur pas Irani e ka përshpejtuar zhvillimin e programit të tij bërthamor. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.